Dhe me Si? Duke pas, ndoshta zgjedh duke pas parasysh që çka kena kalu ditë pak më shumë. Jo, mo jo, unë. Po nejse është zgjedhja e saj, valla, kështu është, Jo, unë s'di çfarë të me them. siguri për ty, prandaj. Sepse e tha me shumë siguri këtë gjë. Dhe unë thotë e njoh shumë mirë Jozin. Njoh Thotë e di Jozin, shumë kaq. mirë. Tani ty Gerda nuk ka pse të djegi. Qa të A nuk djegi, ke me? pse reagon? Se thua, po pse kështu, pse ashtu, pse kështu, pse kështu. Gjithë njerëzit, nëse është shkruajtur të ndodhi me Olën, le të jetë me Olën, bëj çfarë doj sepse është jeta e tij. Por unë këtë mendim kam, ja kam thënë dhe Olës, ja kam thënë dhe Lorit, ja kam thënë dhe Jozit. Po kështu, kështu e shoh të trekëndësh. Që është më shumë tek Lori. Po, absolutisht. Është me inat nga brenda. Është shumë me inat nga brenda. Po hakmerret me anë të Olës do Jo, të nuk thënë. po hakmerret, absolutisht. Kështu, ti jesh Jo. me inat nga Po brenda ky nuk çdo ka, të thënë. ky nuk ka thënë të lidhe me Olën, mo. Po çdo të As unë s'kam thënë dua të lidhem me Jozin. S'ka thënë, Se po nga s'ka thënë thënë do shumë lidhem. historira këtu. E as kjo së shprehur. Ka që do lidhe Kam me thënë Jozin. ndonjëherë do lidhem Se me ne Jozin, mund po Po si ti sa po i the Lori tani do e shikosh se çfarë do bëj Se unë ti tani. ke diçka, Dhe nuk do do të të flas pys. më. Po. Ti ke Po, diçka. nuk do të flas më Kur ty, se duaj s'kam asgjë njerëzit, me i ty. thua mos u duaj. Nuk kam asgjë, Kur nuk unë i vetmi dua, kontakt që kam bërë me Lorin, edhe- është kur më ka edhe Ti ti ju the thua tani- bashkohu me zor, se them unë, e kupton? Se nuk të dëgjova dhe herë. Kur duan njerëzit, i thua jo nuk duan, ndani ju, nuk bëni një fake, bëni për lojë. Kur nuk duan, i thua e, ju të duhet duani. Jo, Këto s'po po them thua. ato. Çfarë po thua? Po ndjen dashuri nga këto dy. Kjo Kush s'është e- shprehur kush ndonjëherë e do tha? lidhe me Kush e Jozin. tha? Dhe ky s'është ka shprehur ndonjëherë do lidhe me Olën. Ka një konsiderat dhe Po pra, shprehur Jozi- Pive më konsideratën. shok, çaj të pi. Kola. Po. Po si të fol mirë, bro. Po pra. Ore ti bëj çfarë Ti po thua flet shumë në emër të Jozit Ah, me mendimi mendimet e jot. tua.